Gjykata e posaçme ka pranuar kërkesën e prokurorit të çështjes Adnan Xholi dhe ka vendosur që çështja penale në ngarkim të Amar Shkëmbit dhe Bledar Polovinës të kalojë për shqyrtim në gjykatë. Shkëmbi dhe Polovina dyshohen se kanë qenë të përfshirë në atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Dojaj, i cili ndodhi në mbikalimin e Shkozetit më 1 nëntor 2019. Ngjarja la pas një viktimë Andi Malokun dhe dy të plagosur Arjan Doja dhe Aleksander Laho, i njohur ndryshe si Rumi i Shiakut. Amar Shkëmbi është padhur në kërkim Gazpak dhe u ekstradua nga Dubai në tetor të vitit 2025 për t'u paraqitur para autoriteteve shqiptare. Sipas hetimit, Shkëmbi dhe Polovina vepronin së bashku me disa persona të tjerë, Plaren Dervisha, Julian Meçaj dhe Ariol Halilaj. Si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal, ata dyshohen për kryerjen e veprave penale të vjedhjes në formë bashkëpunimi, mbajtjes pa leje të armëve, vrasja e funksionarëve publik të mbetur në tentativë dhe vrasje në rrethana të tjera cilësuese. Në këtë dosje penale përfshihen gjithashtu të pandehurit Endrit Sinani, Genti Ndernjaku, Bashkim Haxhia dhe Julian Petri, gjyqtari Bip Ndreca dhe vendimin për kalimin e çështjes në gjykim, ndërsa në ditët në vijim pritet të hidhet shorti për përcaktimin e treshës së gjyqtarëve që do të shqyrtojnë çështjen në themel.